Me dy kryetar bashkie në burg, Himara ka mbetur përkohësisht pa një drejtues. Një situatë e paprecedent ku kryebashkiaku i dal nga zgjedhjet e 14 majit, Fredi Beleri, ndodhet pas hekurave deri në një vendim të formës së prerë për akuzën e shitbljerjes së votave. Ndërsa i në detyrë, Jor Gogoro dha dorëheqje një ditë më parë pas një hetimi dhe akuze zyrtare nga SPAK për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentesh në tjetërsimin e disa pronave në bregdetin e Dërmiut. Në këtë situatë, Këshillit Bashkiak i duhet të caktojë një drejtues të ri të përkohshëm. Sipas ligjit, detyra i kalon atij që mban pozicionin e nën kryetarit të bashkisë, por në rastin e Himarës janë dy nën kryetar, Blerina Bala dhe Pervin Gjikuria. Parlamentit vendor tashmë i bie barra për të përcaktuar sipas ligjit për pushtetin vendor kryetarin e ri në detyrë. Prefekti i qarkut të Vlorës, Vangel Tavo, duke ju referuar nenit 61 të ligjit për caktimin e kryetarit të bashkisë në rast vakance, shpjegoi: Në rastin kur ka dy, këshili i bashkisë cakton, jo zgjedh, cakton. Një nga nën kryetarët nuk ka zgjedhje. Pra nuk thot ligji zgjedh, ligji thot cakton. Kjo do të thot, nëse do të ketë zgjedhje, do të ketë, si të bëhet zakonisht, do të ketë kuti votimi, do të ketë komision votimi dhe do të ketë dhe flet votimi. Në rastin konkret, kur thuhet cakton, nuk ka vot kuti votimi, flet votimi, komision votimi, por vetë këshilli cakton. Procedurën se si do e caktojnë është çështje e tyre. Për të mësuar se cili do të jetë drejtues i ri i bashkisë Himar, në rastin më të mirë qytetarët do të presin deri nesër kur është parashikuar edhe mbledhja e radhës së këshillit bashkiak. Por nëse kjo pikë nuk do të diskutohet në rendin e ditës, atëherë do duhet të pritet e hëna për të parë se si do të zgjidhet ngërçi në bashkinë e Himarës.